Përshëndetje. Përshëndetje. Qyshje? Qemi rëshqipi. Qyshje kemërin? Naime Sadiko. Naime e kaj ti? Jo, me Gjilanit. E Gjilanit. Hadë mirë se kjo. Mirë se gjitha. Me një spirjetën teme, me kalëtu ti në sabasën, kalëtu e veç. Pikat shkurta? Po, të këtë këtë dikon. Pikat shkurta? Odë jam në ime Sadiko, jam me kumunës Kamenicës, e fshatit Shqipashnice Jepre. Bob s'kam, s'kam po s'kor Bob. Non s'kam ka dikë që 8 vjetë, e martu me s'jam, se kom pas nonën që shtu në kolicë. E mu ka deshtë me i rujtë. Lazni s'kam, një motër e kam pi nënës, ajo është në Francë. Edhe one që tashti e ka motra në Gjilan Banesën, e mu më kanë prunë në Banesë sajna, nga të mjekve, si kom pas dhe sulma, do qështu e nga të mjekve kom hapë. Sa vjetë i ki? Unë i kom bosh është me 15 qërshorë, 60 vjetë. 60 vjetë? Si e kam e martu masë? Jo. Në punë jëmë konë, në shkollë jëmë konë. Përveç motës, këne ki familjet ngushtë? Kërë, ka njëqë. Asë mi gjallarë? Ja, s'kam asë mi gjallarë. Nërë e me kuna martu me tjetër konë, edhe u da, me mu shtatë zonë. Që të rikët. Që shto? Që shkretu? Po, e kumë pas një penzini që në 20 evra, su në kumë përnu për para. E të nësina largu në shkijet, që thashim ka ta ku penzija e parakoshme. Me që ato... E që kim kom? O, shqiqerin e kom. Që një zët... Shqeqer? Po, që një zët e gjasht vjetë, pak e gotit. Kusht ka këshyru këtë vjetë? Kusht? A ka nëj kusht ka nëjt gati? Kusht ka këshyru? Ja, vesh në për spitali. Një zët e nëndërim kon spitali. Në shpi? Këtu vetë? Po, vetë që që vetë. Se vesh se për një gojë bëkë që shtojnë edhe me të pasëru e me që të kështë. Me javë ka njerë e komunit një gru që ti në 500 katë që një dëmë i ditë është të më këqyrtë. Vesh të më gojë bëkë se qeter jo. Edhe kështë qëllojnë dy kështë më më pasëru. Së më në heqë shpikolicës që... Sa është shtirë me jetu vetë? A, shka është shtirë me jetu vetë, vetë që isha latë dëshmoni që e bezuti. A, po, që shtë këmë rëzitë në, që shë unë kur unë veç të kajtër, unë që ta edhe jem qërru, që ta jem qërru se, së këmë bërgë është vetë, asë në të rrasë moj me dalës, me ka përcuj pragin e koridorit me dalës, e ku t'jene rafsh, si më s'kenë pragë me kolicë, dalë jamo, pragë si t'kenë së dalë. Ne ime mirë se kërë. O, mirë se e këmë gjithë, e faliminerë pi juve, pi krelë, kush ka folë mirë për mu, faliminerë. Se shumë shtirë është. Mirë se kërë, po shumë e të domë, me të kanë dukur të domë. Ha. Na ime, na më kajtë atë në që kanë domë parë që kështë qëllë, si do më stomë. Faliminerë shumë, mirë se e gjitha. Tak shili një, tak shili apo më me që, apo shë me qërë. Naime, që kjo është doma jote? Faleminer, shumë faleminer. Kjimit të vëzare me Balkane me krej? Shumë faleminer. Që është përdojtë? A, shumë mirë, shumë mirë, më mirë se të shpjeme. Banjën e ki që aty, me dushë me banjën e ki? E, kështu, a, ka praga, s'ka? S'ka praga, po aqë s'parë? E, po, e... Rafsh. Se më konë me pragë nuk mojë me kaju. Ja, pa pragë është. Faliminer shumë, shumë faliminer. Po, ti këtë ki motra infirmjere që të një mojnë, të rinë gati edhe me dalë. E këto, në sa sapet më mirë me dvjetë, se në që mojnë insulinën,
A ka këtu dikush që mund më madhë unë? Po, po, janë infermierë. Po, së unë e marë edhe në mëngjes edhe në akshom. E insulina këtu a ka me marën? Nuk e di, pra të punë të kalëzën motra. Se unë a që i marë të mjeku. Edhe këtu të sigurojnë, mësë ke marë. Qështu i laqë, atë ishë, se di a i ko marë i laqë, në ta nuk i ko marë, nuk e di. Që ta shte? Ta di jam që në stafit tonë, punojnë për neve edhe për çdo sen me Gjilanin. Po, po, se une në Gjilani 29 deri më konë. Gjilani mjekët, une me ta e më rritë. Okay, mirë se ka. Mirë se ju gjeta, falim një shumë.